mund që e pas derës, unë unë jam avokati e popullit. Kam mandat pushtetues të kudo, në polici, në burg, kudo. Jo në spital. Kështu që ne po i njoftojmë. Po pra, dakord, ti njoftosh dhe thuaj që dali, se ti je duke ndaluar mua, nuk po ndalon njëri. Ti më ke dalë përpara. Kështu që për sa kohë që më ke dalë ti përpara, unë me ty flas, çfarë të them unë shpreha? Ti kanë gjë. Mfani, a keni ndonjë informacion për gjendjen shëndetësore të zotit Dollar? Kam ardhur, se po ta kisha prandaj kam ardhur, nuk kemi informacion. E dim që ka ardhur këtu dhe prandaj kam ardhur që ta verifikoj. Për statusin e shëndetësuar. Keni informacion? Jo, nuk kemi informacion. Ai është i shoqëruar në drejtori, është i shoqëruar dhe në drejtori kur vajtëm për të parë, jo vetëm sot i dollati, se kishte edhe 19 të shoqëruar të tjerë. Kemi qenë edhe përpara në spital dhe ka pasur dhe këtu. Kemi ardhur më parë, kemi vizituar 12 persona nga forcat e policisë dhe gjithashtu ka qenë edhe një gazetar. I kemi parë dhe personat e tjerë, po në këtë moment na thanë që është zoti Dollapi dhe kemi ardhur të shikojmë datë. Ne nuk bëjmë dallime, i shikojmë që të gjithë. Tu bëhet fjalë për pacient në rast